Më ka të rriqur vëmendjen fakti se Turqia duket se ka qenë e lëkundur. Në ditët e para, kur ai le të themi vetë kandidoi, duket se ka qenë skeptik për të, pra për Mark Rutte. Më te ndryshoj mendim, përse ky hezitim i Turqisë në gjykimin tënd? Si pas gjykimit tonë, gjithmonë zgjedhjet e sekretarëve të përgjithshëm të NATO-s janë zgjedhje politike. Po, është kontestuar në fillim të këtij viti nga Turqia dhe kryesisht nga presidenti Erdogan. Biles ka pasur një takim ndërmjet presidentit Erdogan dhe kryeministit aktual në ikje, zotit Mark Rutte's, kryeministit Hollandës në ikje, zotit Mark Rutte's. Si duket të takimet do kanë arritur në pika të përbashkëta, sepse gjithmonë kërkohet zgjidhje politike për të mbështetur një kandidaturë konsensuale. Pak më parë përmendëm shembullin e Hungarisë. Edhe Turqia ka, si jo vetëm Turqia, po edhe vendet e tjera të Europës lindore dhe juglindore, ju përmendët kryeministrin aktual të Estonisë, Kaja Kallas. Edhe Kaja Kallas e ka prezantuar kandidaturën e saj, megjithëse ajo e ka tërhequr, pra nuk ka vëzhduar fushatën, për arsye se vendet e lindjes dhe të Europës lindore dhe juglindore kanë kërkuar që të kenë një zë, ose kanë thënë me të drejtë që është koha që edhe ne të kemi një sekretar të përgjithshëm. Në këtë drejtim mund të ketë qenë edhe ajo mos dakordësimi. Po, kam një pyetje. Ose dakordësimi i... Po, lutem. Po, takim me Erdogan, me presidentin e Turqisë, po, si është e mundur ende pa fituar, pa qenë kreu i NATO-s t'japësh garanci për atë që do të ndodhë më pas? Pra, e rëndësishme, unë do të them që si vendimet që mori i takimi i ministrave të mbrojtjes javën e shkuar në Bruxelles, si dakordësimi i 32 vendeve që u deklarua sot për sekretarin e ri të NATO-s, e cili do të vinë në zyrë me 2 tetor të këtij viti, pasi të mbaroi mandati i shtyrë për të katërt herë të zotit Stoltenberg, janë vendime që janë përgatitur nga të gjitha vendet. Të gjitha vendet janë dakordsuar, duke u dakordsuar për pasardhësin e sekretarit të përgjithshëm, apo për edhe për çështjet e tjera që janë çështje politike dhe ushtarake, të cilat vendimarrja politike duhet të miratojë në një takim që është quhet takimi i ose samiti i NATO-s, që është një samit ose mbledhje më e lartë e Këshillit të Sigurimit të NATO-s, pra është takimi më i lartë që bën procesin vendimarrje. Pra kjo sot nuk është, kjo procedurë sot quhet e mbaruar, procedura formale e miratimit të kandidatit ose të kryetarit të NATO-s. E kuptova. Kërkon vetëm, është vetëm kohë teknike. Kjo është një arritje, unë do ta konsideroj vetë personalisht si një arritje tjetër e NATO, sepse kemi parë që zoti Stoltenberg është shtyr mandati dy herë. Njëherë në vitin 2020. Po, njëherë në vitin 2020, njëherë në vitin 2022, njëherë tjetër për të mbaruar mandatin 2023 dhe tani është shtyr për të mbaruar mandatin me 2 tetor të 2024. Pra kishim 4 herë të për arsye kjo edhe të shumë ngjarjeve që ndodhin. Për shkak të luftës në Ukrainë, për shkak të konflikteve të ndryshme nëpër botë, po